Apeli i gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka rrëzuar kërkesën e Jamor Balltezit për kthimin e celularit të sekuestruar në kuadër të hetimeve për aferën e privatizimit të kompleksit Partizani. Përmes avokatëve Jamor Balltezi kishte kërkuar kthimin e telefonit dhe kompjuterave, si dhe disa materialeve të tjera shkresore të sekuestruar me urdhër të SPAK. Në 16 nëntor, GKK rrëzoi kërkesën e tij për kthimin e sendeve të sekuestruara, që prej 21 nëntorit Jamor Balltezi ndodhi në arrest shtëpie pas vendimit të marrë nga gjyqtarja e GKK-s, Iliriana Oldashi, e cila pas investigimit u zbulua se kishte konflikt interesi. Dhëndri i Berishës u arrestua në Rinas më datën 20 tetor në akuzën e korrupsionit dhe pastrimit të parave në dosjen e ish kompleksit Partizani. Ish kryeministri Sali Berisha në një konferencë me gazetarët këtë të premte i vendosur në qendrimet e tij deklaroi sërish se nuk e njeh vendimin e kuvendit për heqjen e imunitetit të tij si deputet. Berisha gjithashtu shtoi se akti më të rëndë në historinë e këtij vendi e ka kryer gjykata kushtetuese. A mund të pranoj ky vendim? Kur? Nuk mund të pranoj. Sepse ky vendim, çfarë ndodhi me këtë vendim? Ky komision për ligji marrjen e pushtetit nga prokuror dhe gjykatë special me urdhër të Tiranës të parlamentit. Për ligji. I petur se çfarë do të ndodhë nëse arrestohet, kreu i themelimit i bindur pohoi se nuk do të tërhiqet, madje do përkushtohet përfitoren e opozitës në zgjedhjet e 2025-s. Asnjë skenar, çfarë do lloj skenari që mund të ndërmarrë Edi Rama nuk më devion mua qovë dhe 1 mm nga vendosmëria absolute për ta kryer atë nga pushteti, për t'i firmosur fundin e pushtetit ti kriminal. I shefi krimeve të komisariatit numër 6, Dedan Gjoni, arrestuar më herët i akuzuar për sigurim të kushteve për të kryer vrasje, dyshohet jeti përfshirë në një tjetër ngjarje kriminale. Burime mbë vendije se hetuesit kanë arritur gjigjen prova se Gjoni ka marrë pjesë në një tjetër vrasje mbetur në tentativë. Gjatkohë si Gjoni ka qenë në detyrë në komisariatin e Sheha ku dyshohet se ka bashkëpunuar me një grup kriminal për të vrarë një person. Nga provat e mbledhura deri më tani, urdhri i krimit është dhënë nga Holanda. Nga hetimet ka rezultuar se ish efektivi ka thirrur në komisariat objektivin dhe u ka thënë autorëve se çfarë ore do e lironte, si dhe ka nisur foto të ti, autorët më pas janë tërhequr dhe krimi fatmirësisht nuk ndodhi. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka nënshkruar 5 subjekte për mos përmbushje të kërkesave ligjore. Kontrollet e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit njofton se në të gjitha qarqet e vendit vijojnë të pandërprerura duke mbrojtur shëndetin e konsumatorëve. Nga inspektimet e kryera në qarqet Durrës, Fier, Gjirokastër, Kukës, janë konstatuar 5 subjekte me aktivitete tregti produktesh ushqimore dhe tregu, mungesë etiketimi në shqip, mungesë sistemit të gjurmueshmërisë dhe dokumentacionin. Për shkeljet e konstatuara, forcat inspektuese kanë marrë masa administrative me gjobën në shumën 500.000 lek dhe kanë bllokuar 90 kg produkte të ndryshme ushqimore deri në plotësimin e mangësive në etiketim. Ish kryeministri Sali Berisha nga mbledhja e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike gjatë fjalimit të tij deklaroi se qeveria është hetmeruar nga fuqia e opozitës. Për këtë arsye, sipas tij, po përdorin çdo kurrë të mundshëm për të arritur burgosin e tij. Tani duan dhe ta burgosin Sali Berishën. Por e vërteta është se për të bërë këtë nuk kanë asnjë provë ose fakt dhe kur nuk do të kenë. Dhe për këtë ju rikujtoj se unë nuk jam asnjë akuzuar, jam thjesht një person në hetim që mbas 3 vite shetimi shterrues nuk kanë gjetur dot asnjë provë, asnjë fakt, asnjë dëshmi, asnjë dokument kundra meje. Berisha referuar kërkesës së SPAK për arrest shtëpie, theksoi se do ta gjej gjithmonë një mënyrë për të thënë të vërtetën. Po ju them këtu, se edhe në hanë po të më çojnë, unë do të gjej mënyrën të bëj opozitë dhe të qëndroj për të vërtetën. Për sa i përket protestës së 27 vjetorit, ditën kur do të vendoset dhe fati i vules së Partisë Demokratike, kreu i themelimit deklaroi se do ta mbrojë deri në moment të fundit. Kështu që o sot o kur, kundër aleancës së qelbësirave, narkoqeveritarëve me Edi Ramën që po u pinë gjakun shqiptarve, o sot o kur, të frymëzojmë shqiptarët me guximin dhe trimërinë tonë, o sot o kur, të jemi ne pishtar i zvërtetës, o sot o kur, të përmbushim misionin tonë sa njerëzor dhe hynor të shpëtimit të Shqipërisë, të shpëtimit të kombit shqiptar. Faza 2 e programit të subvencionimit të paneleve diellore për 2000 familje të tjera shqiptare pritet të nisë në fillim të vitit të ardhshëm.
Por sa do të përfitojnë familjet shqiptare nga kjo skem, teksa skema e subvencionimit të paneleve diellore për ngrojën e ujit do të aplikohet dhe në vitin 2024, në TV Televizion ka për llogaritur kostot që do duhet të përballohen nga konsumatorët familjarë në formën e bashkëfinancimit. Kjo duke mbajtur në konsiderat se subvencionimi përfshin 70% të vlerës, ndërsa pjesa tjetër prej 30% do duhet të paguhet nga abonentët në momentin që do të marrin konfirmimin nga Agjencia e Eficiencës së Energjisë pas dorëzimit të dokumenteve të aplikimit. Kështu referuar listës së subjekteve të kualifikuara vitin që shkoi për ofrimin e shërbimit të shitjes dhe instalimit të paneleve diellore për ngrojen e ujit. Mesatarisht një panel shkon 130.000 lek, nga të cilat 70% apo 91.000 lek do të mbulohen nga shteti, ndërkohë që pjesa tjetër, prej 39.000 lekësh janë kostos që do të paguhen nga familjet e interesuara për të përfituar. Skema për nxitjen e përdorimit të paneleve diellore për ngrojen e ujit nga klientët familjar synon reduktimin e konsumit të energjisë elektrike për përmirësimin e furnizimit me ujë të ngrohtë sanitar, si dhe reduktimin e emetimeve të CO2. Sipas një studimi të realizuar nga Enti Rregullatori i Energjisë, ja për ngrojën e ujit zë 19% të faturës së energjisë elektrike. Mbi 1500 persona kanë bërritur në Durrës për festat gjatë 28 orëve të fundit në portin e Durrësit. Afrimi i festave të fund vitit sjell një numër të lartë udhëtarësh që zgjidhin transportin dhjetar për të mbërritur në vend. Janë kryesisht anëtarë të diasporës shqiptare që kthehen plot mall për të festuar në dhemet e afërmit e tyre, por nuk mungojnë as të huajt. Për ditën e së shtunës me dy tragete të linjës Bari Durrës, mbërritën 2500 persona. Ndërsa deri në mbrëmje priten edhe 3 tragete të tjera. Nga data 21 dhjetor, tragetet e linjës Durrës-Bari kanë nisur lundrimet e dy fishta dhe masa shtesë janë marrë nga të gjitha operatorët portual për të përballuar këtë fluks dhe rritur siguri në port. Një shtetas shqiptar është kapur në flagrancë nga policia Fierit pasi tentoi të abuzonte seksualisht me dhunë një vajzë 27 vjeçare. Nga burimet pranë policisë mësuesi 38 vjeçari me inicialet VD ka marrë shtetasin duke e quar në banesën e tij pa dëshirën e saj ku dhe ka tentuar që të kryejë marrëdhënie seksuale. Nëna e akuzuarit ka ndërhyrë për ta larguar vajzën nga banesa, por djali i saj ka ndaluar, duke ushtruar dhunë ndaj saj. Të gjitha materialet proceduriale kanë kaluar tashmë prokurorisë pa gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm në Fier, ku autori akuzohet për veprën penale, dhunë në familje, heqje paligjshme e lirisë, dëmtime të tjera me dashje dhe marrëdhënie seksuale me dhunë të rrituara të mbetur në tentativë.